Instituti Statistikave ka konfirmuar se flukset turistike u rritën edhe gjatë muajit qershor të këtij viti. Për ti diskutimeve të ditëve të fundit lidhur me numrin e të huajve që kanë frekuentuar Shqipërinë, të dhënat flasin se gjatë muajit që lan pas hyn në vendin ton 1.2 milion të huaj, me një rritje prej 23% krahasuar me të njëjtin muaj të një viti më parë. Nëse do t'i referohemi të dhënave si 6 mujor, Instat evidenton se në Shqipëri ka hyrë 4.5 milion turist, nga 3.3 milion që u regjistruan në të njëjtën periudhë të një viti më parë. Rritja është 34%. Nëse do të marrim në konsiderat flukset e dy viteve të fundit, ritmi i rritjes për hyrjen e shtetasve të huaj gjatë këtij qershori është më i ngadalësuar se muaji qershori i viteve të mëparshëm. Ekspertët e shpjegojnë këtë me faktin se gjatë muajve të pranverës pati një rritje të ndjeshme, pasi ka një interes të shtuar për turizmin kulturor, malor dhe atë historik. Kjo do thotë se ka një trend të ndryshimit të turizmit në vendin tonë. Numrin më të madh vijnë ta mbajnë kosovarët me 1.7 milion në 6 muajt e parë nga 1.3 që u regjistruan në të njëjtën periudhë të vitit 2023.